si që thate dhe ju ma përpara me terminologjinë makabër, faktet e, e, këtyre ditve në Firenë që janë rënqetëse. Por i tidi ishte dhe reagimi mi gjitha i opinionit publiki, asaj që farndodhe dhe në rjetet sociale dhe në gazetat dhe disa organeve të shtypit. Mm -hmm. E, m, ky kombinacion gjithmoni të statëve i kryeve të artikujve për gazetat, ku nga një herë kam ku pesh edhe origina e ku ka bak krimin, se sa krimi vetë që nuk është këtë rrasë, sepse pesha këti krim ka një specifikë këtë jetë sa Nuk dhe gjojët. E... Alo, në dhe Jo, në të gjojën më shdojnja ka që nuk ju dhe por do të dojët që të vazhdojnë për gjithë të vajtë. Ah, oke. Dhe më thanë që këtë binom që shkon gjithë monë në të dy shinat mledhen ku janë shqiptarë, këfilë, edhe epitetet ma të rana, janë, janë sot jo ma të lejushme, sepse mas viteve, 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 mjafton një mja, Një afton një episodi tjilë, përsa i ranë që është për duve, dikur e të mësohet që të ndahen, të ndahen nga njëna tjetra, origjina, generalizimi, përgjësimi i një popullit tanë me epitetet të tila. Epita. Do të ta dhja në fakt, po, po më thonë zonjë? Nuk është të lejtë, apsolotisht nga një herë edhe heshtja ose mënyra jo, jo ma me kuraje, ose nga një herë në dhe fenomen që fjellojnë e mësohemi ose mësohe, nuk, nuk është, është malë e jushme, sepse si do që tjetë,